Krimet ekonomike të policisë së Kosovës të udhëhequr nga Prokuroria Themelore e Prizrenit janë duke realizuar një aksion në disa rajone të Kosovës. Kryeprokurori i Prokurorisë Themelore në Prizren, Petrit Kreziu, përmes një deklarate për mediat ka thënë se shkaki i këtij aksioni janë bërë mbi 40 të dyshuar në pothuajse në të gjithë rajonet e Kosovës. Betimi për drejtësi, webfaqe specializuar për fushën e studimit të ligjit, duke u thirrur me burime, raportoi se gjatë aksionit janë arrestuar disa persona në rajone si në Prizren, Prishtinë, Pej, Gjilan, Perizaj, Mitrovic dhe në Gjakov. Në mesin e të arrestuarve, sipas mediave në Kosovë, janë Sami Mazreku, ish drejtori i Byroos Kosovare të Sigurimeve dhe ish drejtori i financave të kësaj byroje, Valon Berisha. Raportohet se aksioni po zhvillohet lidhur me dyshimet për kryerjen e veprave penale, keqpërdorimi i besimit, keqpërdorimi i autorizimeve në ekonomi, ndihmë në keqpërdorim të besimit dhe falsifikim të dokumentave. Në këtë aksion gjithashtu bëhet me dije se janë përfshirë një numër i madh i prokurorëve dhe policëve për të kapur të gjithë personat e dyshuar të përfshirë në shpërdorim të detyrës.